Si ka ndryshuar sipas jush qasja ose politika qeveritare ndaj shqiptarëve të Shqipërisë dhe shqiptarëve në Kosovë, Malzi, në Maqedoni, në diasporë gjatë gjithë këtyre viteve që ju keni qenë gazetar aktiv, domethënë. Me shqiptarët në Shqipëri është e qartë, çfarë është? Shqiptarët në Shqipëri janë të dëshiruar në Gjermani dhe të padëshiruar në Shqipëri, apo jo? Kjo është e qartë. Shpreha e famshme e kryeministit është me biznesmenët kur kërkonin krahpune, ju thanë merrni disa nga Bangladeshi dhe kur mësojnë shqipen i hiqin jeta dhe merrni të tjerë. Ne duam tu sklever modern që të mos mendojnë, punojnë për një kastë e cila kontrollohet nga kryeministri. Fakti që neve kemi në Shqipëri sot më pak qytetarë sa jashtë tregon që asnjëherë nuk i kanë dashur shqiptarët në Shqipëri, asnjë nga qeveritë. Asnjëherë nuk i duan ata që mendojnë, ata që janë të pakënaqur, dhe ata i duan të ndryshojnë diçka. Kështu që u tregojnë rrugën për të ikur. Pushteti personal ka prevaluar ndaj interesit të kombit, publikut të tjera tjera. Kjo nuk është e qartë. Familja ime është jashtë, janë emigrant dhe i njoh prej tyre që ne jemi më të përsekutuar ndër gjithë emigrantët. Në Athinë ku jeton babai im me mamën time, kuptohet, ka qenë një federatë shqiptare dhe si përfaqësuesja presidentja diçka e tillë propozuan babain tim i cili që të kishte akses pastaj në zyrat e qeverisë greke, u lidh me shoqatën e emigrantëve nga Pakistani, e cila kishte akses të plot dhe mbështetje nga Bashkimi Evropian. Merrte gjithë fondet për emigrantët dhe pakistanezët kishte 20,000 emigrantë në Greqi. Shqiptarë në atë kohë kishte 1 milion.